Përshëndetje miq të nderuar të ekranit të televizionit Vojnë, mirë se takohemi së bashku në rubrikën më të bukur, rubrikën për fëmijë. Sot kam kënaqësi që në studio të kem 3 vajza jashtëzakonisht të talentuara, të cilat vërtet e adhurojnë shumë artin dhe jam më së bindur që gjithmonë do e adhurojnë dhe do e duan, do e kenë pasion në vetvete. Ato vërtet pikturojnë bukur, do keni mundësi të shikoni pikturat dhe punimet e tyre gjatë bisedës tonë në vazhdim gjatë këtij emisioni, i cili vërtet jam më së bindur që do jetë shumë interesant për të gjithë ju. Atëherë unë dua më njëherë vajzat t'i përshëndes dhe t'ju dëshiroj mirëseardhje. E para është Aulona Gasha, e cila është 10 vjeç dhe shkon në klasë të 5. Mirëseardhje Aulona. Mirësegjetja. Atëherë vajza jone e dytë është Betina Ujkaj, ajo është 12 vjeç dhe shkon në klasë të 7. Betina, mirëseardhje. Mirësegjetja. Dhe kemi vajzën e tretë që është Elizabeta Vulaj, ajo është 9 vjeç dhe shkon në klasë të 4. Mirëseardhje dashur. Mirësegjetja. Është vërtet si vajza që kam këtu dhe jam më së lumtur kur shoh që vërtet keni punime fantastike, jeni vërtet shumë të talentuara dhe mbi talentin tuaj ne do mësojmë gjatë pyetjeve të cilat do ju ushtroj unë në vazhdimsi. Do filloj nga Aulona, duke qenë se kam më të parën, e kam pak më afër dhe kështu do përzihemi herë tek Aulona, herë tek Elizabeta, tek Betina e kështu me radhë. Aulona, më trego zemër se si ka lindur ai pasioni jot ndaj vizatimit. Kur kam qenë vogël, e kam pa shumë bukur vizatimin, më duk shumë e bukur atë e kam provuar, më pëlqeu shumë. Po, Betina, si ka lindur ai pasioni jot? Pasionin tim për vizatim e zbuloi prindërit e mi, që kur isha në kohë të vizatim bësha kujdes dhe shumë për kushtim. Ndërsa Elizabeta? Kur jam qysha vogël, kisha dëshirë të vizatoj dhe të nxjirosi. Dhe ashtu pra ka filluar ky pasioni dhe dëshira jote për vizatimin. Po, çfarë të bëri ty që ti të regjistrohesh në një kurs për vizatim? Pse vendose të regjistrohesh të shkosh në kurs? Se kisha dëshirë të vizatoj dhe gjithmonë kur shkoshim me mamin, diku gjithmonë me blete lapsa ose ngjyra dhe fletare, po. Betina, pse vendose ti që të shkosh në kurs për vizatim? Se kam pa dëshirë shumë, mua më pëlqen të vizatoj shumë herë dhe çdo vizatim kur e pasha më kape që kur vizatoj dikush. Aulona, pse ti shkove në kurs? Pse më pëlqeu shumë vizatimi dhe kam parë se mësuesja mëson shumë gjëra në vizatim. Gjëra interesante që ti ndoshta vetëm nuk do mund t'i mësoje, por fal mësuesës tani sot din të bësh shumë çka. Mirë, cilat janë gjërat që përdoren më shpesh në vizatimet tua? Unë i përdori shumë lapsat, po i përdori gjëra tjera. Cila është ngjyra jote e preferuar? Bela Gjelbert. Gjel. Jo, asi blu edhe Gjelbert bashkë. Diçka e përzier. Bukur, një ngjyrë vërtet shumë interesante. Betina, po ti, cilat ngjyra zakonisht i përdor më shpesh në vizatimet tua? Më shpesh që i përdor janë ngjyra akrilike. Akrilike. Mirë, po cila është ngjyra jote e preferuar që zakonisht e përdor më shpesh? Ngjyra vjollc. Vjollca. Ndërsa Elizabeta, çfarë ngjyrash përdor zakonisht? Me laps edhe me brusha. Me brush? Ndonjë ngjyrë që ty të pëlqen më së shumti që doje ta veçoje? Boje kaltërt e lehtë. E kaltërt e lehtë. Mirë. Si do na përshkruash atë stilin tënd të vizatimit? Çfarë stili ke ti? Unë do e përshkruaj si stil modern. Modern. Po, Aulona, çfarë stili vizatimi ka? Natyrë edhe pak shtëpia e male. Natyrën pra në përgjithësi, natyrën e gjallë dhe ato të vdekur, ta quajmë kështu. Po, Elizabeta, çfarë stili ka? Edhe unë natyra, por edhe objektet e tjera. Objektet tjera. Mirë, a të pëlqen të vizatosh më shumë natyrën apo objektet të tjera? Çfarë do përzgjedhje? Ku ndjesh më mirë, më relaksuar, më bukur, të pëlqen më bukur që ta vizatosh? Objekte, por edhe natyra. Po, ty Aulona, çfarë të pëlqen më shumë? Ma shumë natyrën. Natyra. Betinës, çfarë pëlqen? Mua më pëlqen të vizatoj natyrë, me së shumti për shumë herë, tërhiqen edhe asaj që vizatoj edhe objekte dhe portrete. Objekte dhe portrete gjithashtu. Betina, çfarë lloj materialesh përdor për vizatimet tua zakonisht?
Më shumë ti të përdori ngjyra akrilike dhe ngjyra ujit. Ngjyra uji. Vajza, ju të dyja lapsa apo jo? Lapsa, po. Lapsat kryesisht pra. Po diçka tjetër përveç lapsit, duke qenë se përmendet edhe më përpara, çfarë përdor tjetër? Bella me ngjyra uji shumë. Po, Edhe unë me ngjyra ujit, me tempera. në rregull. Mirë, a ndihesh më lumtur kur vizaton për veten tënde apo kur të duhet të vizatosh për mësuesen, për nuk e di, për dikë ose ndoshta për tetë marrë që do të vizatuar diçka bukur për mamin? Kur ndihesh më rehat dhe më mirë? Kur vizatoj për dika, por edhe për vete. Paula? Për tigan tjetër, për ndonjëherë edhe për vete. Në rregull. Betina, kur ndjesh më mirë? Kur vizaton vetëm për vete apo kur duhet ato punime t'ja tregosh dikujt tjetër apo t'ja dhurosh dikujt tjetër? Se pari ndjem për vete, atëherë për të tjerë kur i pëlqejnë vizatimet e mia. Në rregull. Cili është vizatimi yt më i bukur që ke bërë deri tani? Të gjitha janë të bukura, s'muni të zgjidh cila më e mira. Pra të gjitha janë të bukura, s'ke ndonjë që do doja ta veçoje. Betina, për ty? Për mua ka qenë Skënderbeu, gjatë katrioti Skënderbeu. Skënderbeu. Ndërsa për Elizabeten? Mua të gjitha. Të gjitha të pëlqejnë. Natyrisht ne do kemi mundësi edhe të shikojmë, duke qenë se ju vërtet keni sjellur vizatime goxha, keni bërë përzgjedhjen, unë e di që keni edhe shumë vizatime të tjera tek shtëpia, por ja që disa do i ndajmë me shikuesit e televizionit bojnë, por mbasi që të flasim edhe paksa të mësoj edhe diçka më shumë rreth jush. Mirë, a ka ndonjë artist që ju frymëzon shumë që ju të vizatoni? Kush është ai njeri që ju frymëzon që të vizatoni, Olona? Unë s'kam një ende, po bella Të ardhmen do e kesh dikë, ardhmen, bela. Betina, ke dikën që të frymëzon? Po më frymëzon Monika Dukaj, duhet të jem si ajo. Edhe unë si Monika Duka. Pra, si mësuesja e juaj. Mirë, cili është momenti më i bukur kur ti vizaton? Si ndjehesh kur ti vizaton? Çfarë ndjen? Kur i vuj detalet e ato të vogla që janë më të mira të vizatim. Punimin tonë. Dhe ato janë që zbukurojnë, apo jo? Po. Japin shije të bukure, hieshojnë. Mirë, Betina? Mua momenti kur vizatoj është kur e përfundoj vizatimin dhe e shoh rezultatin e vizatimit. Pra që të pëlqen, je kënaqur. A ka ndodhur Betina ndonjëherë që s'të pëlqen ky vizatim dhe ta grisësh, ta hedhësh në shport? Ka ndodhur. Po ty? Po. Edhe ty të ka ndodhur. Elizabeta, të ka ndodhur ty? Po, shumë herë. Shumë herë. Mirë, po a ekziston mundësia që ti riparoni, ti përmirësoni ato punime? Po. Fshini, hedhni një tjetër ngjyrë, pak e modifikoni, ëh? Po. Mirë. Po, cili është momenti për ty më i bukur gjatë vizatimit? Kur i ve lapsat, brushat, më duket më Bukur. bukur. Si mendon ato idetë për vizatimet tua? Cilat janë ato idetë që të sillen në kokë? Si mendon? Ka herë edhe me ndihmon edhe mësuesja Monik, ti Të sjellësh ndonjë ide? Po. Po. Po ty si të vinë ato idetë? Zdi për këshyri natyrin, ashtu, më... Pra të inspiron natyra që është sheh në sy. Po ty Betina, çfarë të inspiron? Ideat i mendoj gjatë edhe i tërheqi në letër, Në pra i letër. hedh pastaj në letër. Mirë. A të pëlqen të vizatosh më shumë figura njerëzore apo kafsh? Ku ndjesh më mirë? Njerëzore, më shumë. Njerëzore. Elizabeta? njerëzore. Edhe ty të pëlqejnë njerëzit. Po ty Betina, njerëzit apo kafshët? Njerëzore. Njerëzore. Mirë, si e shikon të ardhmen tënde në vizatim? Do bësh një artiste apo vetëm thjesht do e kesh si pasion, pse jo? Do ta shohim. Do të shohim, t'ja lejmë kohës, duke qenë se është herët je ende e vogël. Betina, si Kam mendon? dëshirë të madhe dhe shpresoj që po, që në të ardhmen të arrit të bëj ekspozitën e vizatimeve. Shumë bukur. Elizabeta, edhe ti do bësh një ekspozit? Po, uroj shumë vajza. Mirë, atëherë përpara se të kalojmë tek vizatimet, dua t'ju pyes sa ju ka ndihmuar kursi që ju ndjekni për të mësuar gjëra të reja, sa ju ka ndihmuar kursi i vizatimit? Me ka mësuar shumë mësuesja. Si për shembull çfarë të ka mësuar, diçka që do doja ta veçoje? Pa të gjitha e kujtoj, po s'm kujtohet se çfarë. S'ke ndonjë që do doja ta veçoje, ëh? Pra çdo gjë të pëlqen aty, çdo gjë e re që ke mësuar është e bukur dhe do e mbash në fund-fundit për vetveten, mos u zbulo fare. Atëherë Betina, çfarë ti ke mësuar në kurs? Në kur kam mësuar shumë gjëra teknika të reja. Elizabeta, çfarë ke mësuar ti? Natyrë, Si ta sene të vizatosh ndryshme. natyrën, si të vizatosh sende të ndryshme, apo jo? Po. Mirë, tash sa kohë ndjek kursin e vizatimit? Tash sa kohë shkon ti në kurs? Tash 2 vite. Ndërsa Betina? Unë kursin e vizatimit e ndjeki tash 4 vite.
2 vite, por edhe dikur kam pashkua, por prap kam filluar. Pra ke bërë një pushim dhe je rikthyer sërish. Mirë, po sa jeni të kënaqur me mësuesen tuaj, me atë çfarë, me gjëra që ajo mëson? Më pëlqen shumë mësuesja jonë. Jam kënaqur shumë dhe më njohse për punimet dhe për kushtimin që ma jep. Elisabeta? Sa e ke kënaqur me mësuesen tënde? Fort jam kënaqur që me ka mësuar dhe shumë gjëra të ndryshme. Bukur. Mirë, po ndonjë nga vizatimet më të vështira që keni pasur, që ka qenë vërtet shumë e vështirë për ta përfunduar. Cili ka qenë ai vizatim? Të kujton ndonjë vizatim që ka qenë për ty i vështirë? Unë vizatoj shumë gjëra që janë natyrë, për çdo vizatim është pak vështirë, por disa me bën si më tha 2 ditë me marrua. 2 ditë të duhet që ta përfundosh. Betina, për ty cili ka qenë vizatimi? Vizatimi më i vështirë për mua ka qenë Skënderbeu. Sa kohë të është dashur që ta vizatosh? Se di, më të pak të bela 1 saat, diku jatë. Mirë, ndërsa për Elisabetën, cili ka qenë vizatimi më i vështirë, themi kështu? Mua nuk më kujtohet, por kanë qenë disa, por me ka ndihmuar mësuesja. Që ta arrini deri në përfundim. Mirë, duke qenë se përmendëm mësuesen, përmendëm kursin e vizatimit. Ne faktikisht falë mësueses tuaj kemi edhe disa fotografi gjatë kursit, pra që ju ndjekni këtë kurs të shohim se si është atmosfera në atë kurs të vizatimit, pra ku është mësuese Monika Dukaj, e cila më shumë për kushtim i përgatit vajzat që të mësojnë teknika dhe gjëra të reja sa i përket artit. Atëherë të ndjekim këto fotografi së bashku dhe natyrisht të rikthehemi për të vazhduar bisedën tonë dhe mos u largoni, duke qenë se kena shumë vizatime të bukura për të prezantuar për të gjithë ju. Rikthehemi më njëherë. Miq të nderuar, ndoqëm disa fotografi të shkëputura gjatë ndjekjes së kursit të vizatimit tek mësuesja Monika Dukaj të këtyre 3 vajzave të mrekullueshme, Aulonës, Betines dhe Elisabetës. Tani vajza dua t'ju bëj një pyetje. Si ndjeheni kur dikush ua shikon vizatimin dhe natyrisht thotë wow, çfarë vizatimi i bukur, ua pëlqen vizatimin, çfarë thoni? E respektoj dhe më pëlqen shumë që më ka respektuar vizatimet. Unë ndjem shumë mirë, e respektoj ata dhe me motivon shumë që të vazhdoj. Ndihem shumë mirë dhe kam kënaqësi shumë. Ke kënaqësi shumë. Mirë, atëherë unë dëshiroj të shoh vizatimet dhe jam më së bindur që dhe gjithë shikuesit dëshirojnë të shohin dhe natyrisht pse jo të japin mendimin e tyre, por ne nuk do i dëgjojmë dhe jam më së bindur se ata të cilët do ju ndjekin në këto momente do thonë sa të talentuara këto vajza, jam më së bindur. Atëherë do vazhdojmë me Aulonën. Të parën do na i prezantoj të gjitha punimet e saj, pastaj do kalojmë tek Betina dhe në fund tek Elisabeta. Në rregull? Po. Atëherë Aulona ti marrin vizatimet dhe dal nga dal ti paraqesin për shikuesit tanë. Atëherë miq të nderuar, këto janë disa nga punimet e Aulonës, të cilat ajo do na i komentojnë.
Aulona më trego çfarë kemi këtu. E para është një vaze me gjethet bukura. Gjethet ngjyrë gjelbërt. Po, çfarë kemi në tjetrin Vizatim? Këtu është shtëpi dhe male të bukura gjeth. Pra i ke vizatuar me laps apo jo? Po. Mirë. Besoj diçka e ngjajshme apo jo? Po. Pra shtëpia po ashtu e vizatuar me laps. Bukur. Këtu kemi një tjetër vazo. Po, një tjetër vazo. Po. Me gjethe kështu me... Teknik me laps apo jo? Mirë, shoh që ty të pëlqen vërtet lapsi, të vizatosh me laps. Të shohim si kemi këto, që t'i sjellim pak më drejt. Vetëm një sekond. Atëherë do më tregosh çfarë kemi këtu, Aulona? Një lepër e kam vizatuar kur ka filluar Krishtlindjet, e kam vizatuar ata. Një lepër të me majt ata gjethet e ato që janë. Vërtet shumë interesant. Çfarë kemi këtu? Artana një kërmill të mi majt Dhurata, po? Për me që në shtëpi. Por pak të vështirë ka kërmidhje, sepse ecë ka dal, deri që të arrit të shpërndaj dhuratat, do bëhet nata. Çfarë kemi këtu? Ky është me rrëzua ka dal me në dorë. Bukur, vërtet shumë interesant, ide shumë e bukur. Po këtu? Këtu kam pak eksperiment. Ke eksperimentuar paksa me ngjyra. Vërtet shumë bukur. Këtu sërish kemi lapsin, vizatoran lapsi shoh në punimet e Aulonës. Vërtet bukur. Çfarë kemi këtu? Me lapsi çka ujë edhe pra natyra. Po. Por e gjitha e punuar me laps. Mirë. Çfarë kemi këtu, Aulona? Pema e madhe është një tjetër. Po, tani do e kthej më një herë. Ja. Është pemë me disa shtëpia, treni, fabrika, gjitha i ke punuar në pemë. Shumë inspiruese, shumë e bukur. Po këtu çfarë kemi këtu? Ta kthej në tjetër ana? Të shohim atëherë, mos të gaboj. Ja. Një kokë, një fytyrë me gjetha të nalësi. Wow. Shumë bukur, pra nga koka kanë lindur këto gjethet, ka lindur pema, bukur. Duke qenë se nga truni lind çdo gjë, çdo ide. Atëherë, këtu? Është e zemër, edhe të na një ujë shumë, një pikë ujë të madhe. Pikat e ujë që bien nga zemra. Këtu? Këtu është si ujë me... Me djedhin, apo jo? Djedhin, po... Pra një gërshetim ngjyrash, Shumë bukur edhe kjo. Vërtet shumë e talentuar, Aulona. Edhe këtu kam ba eksperiment. Pra dhe këtu eksperiment, vërtet diçka peshqi, shumë gjëra të ndryshme. Mirë, vërtet shumë bukura, besoj se ke edhe shumë punime të shtëpia, apo jo? Po. Nga këto punimet, cili është më i bukuri për ty? Bela ajo me ngjyra si ujë. Ajo që ti kishe paksa eksperimentuar, bukur. Aulona vërtet të përgëzoj, vetëm vazhdo të punosh dhe të jesh kështu e mirë si që je, jam më së bindur që ti edhe pak edhe zbashku më shoqet tua mund të bëni një ekspozit tuajën. Vërtet janë punime shumë të bukura. Mirë, atëherë do kalojmë tek punimet e shoqës tënde. Atëherë do kalojmë tek punimet e Betinës. Ja pra siç edhe thash, punimet e Betinës, nuk e kam fare të lehtë t'i mbaj sepse janë shumë, por janë shumë të bukura. Betina, unë zgjolla ta prezantoj të parin, nga vetë fakti sepse ti që në fillim the që punimi jot më i bukur është Skënderbeu, dhe mund të themi edhe më i vështirë deri diku, ashtu që është një punim vërtet shumë i bukur. Të përgëzoj dhe nëse ke diçka të komentosh, do më tregosh se ishte vështirë që ti gërshetosh këto ngjyra? Po, ishte shumë vështirë, edhe që të vjen tek majica, ishte që të plesojnë edhe ngjyrat shumë. Për të parën herë e ke vizatuar apo për të disa? Jo, për të parën herë. Për të parën herë. Bravo të qenë, vërtet shumë bukur dhe e ke vizatuar shumë shpejt. Kur themi për një orë, bravo. Kemi një tjetër punim, çfarë kemi këtu? Këto është mali në Bjeshk, që e kam vizatuar. Mali, kemi shtëpinë, bukur. Atëherë, kalojmë tek punimi i rrallës. Çfarë kemi këtu? Në është koha e adventit. Koha e adventit, ja pra 4 qirinjet. Bukur, edhe kjo vërtet shumë e bukur, sa kohë të është dashur për këtë punim? Afërsisht. Jo? Se manën të mirë. Atëherë të shohim çfarë kemi tjetër.
Shohim dhe një tjetër punim. Këto është piktura e vjetërje tradicionale. Gjubleta dhe çakshirët. Po ashtu kemi edhe flamurin, ëh? Kujtëzi. Besoj edhe për këtë punim të është dashur shumë kohë. Po. Me çfarë ngjyrash zakonisht përdor? Me ngjyra akrilike. Bukur. Vajza si ju duket? Shumë bukur. Shumë bukur, ju pëlqen edhe juve. Mirë. Atëherë kalojmë tek vizatimi i rradhës, apo punimi i rradhës. Betlehemi. Ja shohim të lutjet apo jo? Po. Bukur, vërtet shumë e bukur. Ishte kjo ide jote apo e ke marrë diku? Jo, e kam marrë dikon E ke marrë, e ke shikuar dhe pastaj e ke hedhur këtu në pikturë. Bukur. Atëherë, përveç këtyre, kemi edhe disa punime të tjera që do i shohim dal gadal së bashku dhe do i komentojmë. Ato punime i ke në një fletore tëndën, vërtet shumë të bukura dhe shumë interesante. Atëherë kemi këtu, çfarë kemi? Këto është natyrë, me latë male. Malet dhe pemët, bukur. Dërsa këtu? Perëndimi i diellit. Përse ke vendosur që pikturat i kesh në këtë lloj fletore dhe jo në blok? Se kam të me pas një fletore të gjitha. Të gjitha së bashku, mirë. Këtu? Këto është në dimër, kur vjen porë dhe malet të gjitha. Është natën? Natën, po. Këto është natyrë, një vajzë duke shikuar natyrën. Natyrë e qetë, bukur vërtet. Bukur, këto janë disa pra, besoj se ke edhe shumë të tjera në letër të shtëpia. Betina, të falenderoj, vërtet ishin punime shumë të bukura, u kënaqem me të trija, po jo. E ti na i komentove dhe vërtet na tregove se je shumë e talentuar, siç ishte edhe Aulona më përpara, pra me punimet e saj. Na ka mbetur edhe Elizabeta, nuk të lëm të shkosh pati para dhe punimet tua. Miq të nderuar, siç edhe thash më përpara, natyrisht nuk e lëm Elizabetën që të shkoj pa të na i komentuar edhe ajo punimet e saj. Elizabeta, unë kam 2, së pari në dorë, pastaj do kalojmë tek vizatimet që janë në letër. Më trego çfarë kemi këtu. Këtu janë topat e brellit, që i kam godi kur ka dosh me filluar viti i ri. Shumë bukur, pra ty të ka inspiruar viti i ri, festa e fundvitit. Festat e fundvitit, mirë, ndërsa këtu? Këtu është një pamje dimrit me ujë, me male apo jo. Por ke vendosur që ta sjellësh në një formë tjetër me ngjyrat blu dhe zi. Bukur. Mirë, tani do kaloj tek punimet të tjera që vërtet janë goxha dhe ti do na i komentosh një nga një dhe ne do kënaqemi duke i shikuar. Atëherë çfarë kemi këtu? Këtu janë syt, janë do me flutura, do me bujna. Shumë interesant. Ja, shoh këtu ke rregulluar pak syrin si t'ishte peshk, ëh? Po. Bukur, pra disa lloje sysh themi kështu. Atëherë çfarë kemi këtu? Këtu është një pamje kur bjen dielli. Kur perëndon dielli, bukur. Dhe shohim edhe zogjt. Po. Bukur. Atëherë çfarë kemi këtu? Këtu janë 2-3 filxhona. Njëri mbi tjetrin, apo jo? Po. Filxhana të ndryshëm. I ke në shtëpi këto filxhana apo thjesht ide? Jo, thjesht ide. Ide jotja, imagjinat. Mirë. Ndërsa këtu. Këtu është një det me sule, me bukur. Pra lundrat po lundrojnë, po qëndrojnë aty në një vend, mirë. Atëherë këtu çfarë kemi? Këtu është 2 palma. Po. Janë me bojna të ndryshme. Çfarë ngjyrash ke përdorur këtu? Ngjyra uji? Po. Tempera apo ngjyra? Ngjyra ujë. Ujit. Mirë. Ja, e mora dhe një me vete. Shohim çfarë kemi këtu. Këtu është një pamje natyrore me shumë ngjyra të ndryshme. Këtu i kam përdorur ngjyrat ujit. Ujit. Po. Mirë. Atëherë shohim se çfarë kemi tjetër. Ja, ta kthej në tjetrën anë. Sa bukur. Atëherë kjo? Këtu është brelli me një fotele. Divan, po. Edhe aty në Është kjo të shtëpia jote apo? Jo, është një Imagjinate jotja. Bukur. Po më pëlqen ky divani që t'ulemi të rrim aty, të pim një kafe, një çaj. Bukur, a? Si thua ti Aulona? Po. Atëherë, këtu. Këtu kam bën një mal të madh me laps. Bukur, vërtet shumë interesant. Dhe kemi një tjetër punim. Ky është një det me diell.
Duke ra dielli. Duke përënduar, bukur, dhe 2 palma. Samir, do ishte tani t'ishim pak në detë, si thoni? Po. Shpejt do vi vera. Mirë, të pëlqen ty deti? Të shkosh në det? Po. Dhe çfarë kemi këtu? Këtë është një vajzë me lule dhe me gjithë. Bukur, vërtet shumë interesant ky punim. Bravo, të përgëzoj edhe ty Elizabeta, vërtet punime shumë interesante vajza, shumë të bukura, që të rijave ju përgëzoj dhe ju uroj shumë suksese natyrisht, por kemi dhe një tjetër punim në një letër pak më të madhe të Elizabetës, të cilin dua tani ta shikoj dhe na tregoj se çfarë ka në këtë punim. Çfarë kemi këtu Elizabeta? Këtu në të punim është një vajzë dhe një arush. Sa bukur. E ka përqafuar arushin, ë? Po. Shoh që është ftoft, është duke qenë se vajza ka dhe kapuçin në kokë dhe po bie bor. Vërtet shumë bukur. Ke ti ndonjë arush tek shtëpia? Po. Po. Kjo vajza nuk jeti në vizatim, a? Ja, mirë. Bukur. Atëherë edhe një herë ju përgëzoj, ju dëshiroj shumë suksese, të vazhdoni të jeni po kështu të talentuara dhe jam më së bindur që nuk do mungojnë intervistat dhe emisionet në të ardhmen sërish me ju, por që unë emisionin nuk e kam përfunduar, kam për t'ju ushtruar edhe disa pyetje. Vajza, edhe një herë ju përgëzoj, Elizabeta u kënaqem edhe me punimet tua, vërtet edhe ti je shumë e talentuar, je vajzë vetëm 9 vjeç dhe jam më së bindur që ti në të ardhmen do i kesh punimet perfekte, më së perfekte, të gjithë do të admirojnë dhe do dojnë që të jenë si ti të talentuar. Atëherë unë nuk e kam përfunduar, duke qenë se kam edhe disa pyetje për fund. Dua t'ju pyes, a ju ka mbetur ndonjë vizatim në mendjen tuaj që akoma nuk e keni përfunduar apo keni dëshirë që ta realizoni? Dhe çfarë është ai vizatim? Çfarë punimi ke dëshirë që ta realizosh? Ka mbetur në mendje dhe akoma nuk e ke vizatuar? Bela, diçka që ty të pëlqen dhe dëshiron në të ardhmen ta vizatosh, por pak është të vështirë. Bela Mona Lisa. Mona Lisën. Bravo. Po ma kollaj difitë. Deri tek Mona Lisa, presim edhe pak, a? Bukur. Po, Betina? Jo, nuk kam ndonjë vizatim që më ka mbetur në mendje. Pra çdo gjë mund ta realizosh, ëh? Po. Mirë. Ke ndonjë vizatim që të ka mbetur në mendje dhe dëshiron ta vizatosh? Jo, por Do vizatosh, çfarë do që të shkojnë në përmendje. Mirë. Si ndihesh kur e përfundon një vizatim? Përfundon. Nëse a ketë normalen smetje, por kur është e bukur, ndihem shumë e kënaqur dhe ndonjëherë gazoj shoqeve time. Shoqeve. Po prindërit zakonisht çfarë të thonë? Shumë bukur. Shumë bukur të përgëzojnë. Mirë, si ndihesh ti kur e përfundon punimin? Unë ndjem shumë mirë, e lumtur dhe relaksuar. Elizabeta, si ndihesh ti kur e përfundon një vizatim që i ke dhënë fund? unë ndjem e lumtur, kur nuk më pëlqen, atë na e hedhi në shport. Në mbeturina. Mirë. A vizaton çdo ditë në shtëpi apo vetëm kur ke kohë të lirë? Çdo ditë kur kam kohë të lirë, por edhe kur i kryej detyrat më parë, atë na vizaton. Po, Betina çdo ditë vizaton? Jo, vetëm kur kam kohë të lirë me së shumti. Me së shumti? Kur kam kohë të lirë dhe ndonjëherë pas kur i baj detyrat i vizatoj diçka. Mirë. Cila është këshilla më mirë që ke marrë nga mësuesja e vizatimit? Çfarë të ka thënë? Çfarë të ka këshilluar? Gjithçka janë të mira, s'mund të zgjidh. Pra çdo fjalë e saj është e mirë, të ka pëlqyer dhe s'don të zgjedhësh asgjë. Betina? Këshilla më mirë nga mësuesja që ka Që ke marrë? që e kam marrë ishte kur me ta që kam pasion për art. Çfarë këshillë të bukur ke marrë nga mësuesja? Çfarë të ka këshilluar? Çfarë të ka thënë? Çdo gjë që më ka thënë, jam ka shumë e lumtur, edhe kur gjë nuk ish më ndryshua. Bukur. Ndërsa tani keni edhe mundësinë të shfrytëzoni rastin të bëni përshëndetjet tuaja. Kë dëshironi të përshëndesni përmes ekranit të televizionit Bojnë. Nga Aulona do fillojmë? Kë përshëndet Aulona. Bela familjen tëme Ke dikë tjetër? dhe gjyshet dhe të kushërinjt. Pra gjithë familjen e madhe, të ngushtë dhe të gjerë? Betina? Unë do të përshëndesh familjen edhe dhe mësuesin e kursin vizatimin Monikën Dukaj. Elizabeta, kë don të përshëndesësh? Unë familjen time dhe mësuesen e kursit të E vizatimit. kursit. Bukur. Vajza, shumë faleminderit. Ishte vërtet kënaqësi. Uroj që edhe ju të jeni kënaqur. Je kënaqur ti paksa?
Po. Betina? Po, Dhe ti? Shumë. Shumë. Më bë shumë qefi. Atëherë ishte vërtet shumë kënaqësi, ju uroj edhe një herë shumë suksese, punë të mbar, natyrisht të punoni bukur, me shumë kujdes dhe shumë përkushtim dhe dashuri që keni ndaj artit, por natyrisht edhe të jeni të shkëlqyera në shkollë ashtu siç edhe jeni. Faleminderit shumë. Miq të nderuar, faleminderit edhe juve për vëmendjen. Vërtet ishte një emision i bukur, interesant, uroj që edhe për juve ka qenë shumë interesant dhe shumë i bukur. Gjithat mirat, miru takofshim së bashku në emisionet e radhës.